Mafia po blen një nga një të gjitha strukturat ekonomike që janë në vështirësi nga COVID-19. Alarmi është hedhur nga shkrimtari dhe gazetari i njohur Roberto Saviano në një intervistë televizive. Vendi po shkon në duart e krimit të organizuar. Kush po blen restorantet që po falimentojnë, baret që po falimentojnë, hotelet që janë në vështirësi? Kemi shumë prova që fajdexhin po galopojnë kudo. Kemi prova se në territoret e mafias, krimi i organizuar po negocion me fajdexhin për të ndikuar në tregun e pasurive të patundshme. Nuk po ndodh vetëm në Itali. Kartelet ruse po blen masivisht hotel dhe resorte në jugun e Spanjës. Kapronar hoteles që na tregojnë këtë gjë çdo ditë, por duhet që e gjitha kjo të bëhet pjesë e debatit publik në vend. Janë afruar shoqëri me selinë në Luksemburg, në Kipro, Andorra, që nuk janë të sektorit, por ofrojnë kesh menjëherë dhe ndërkaq nuk lëviz asgjë nga drejtimi i këtyre bizneseve, pasi kështu ndodh me pastrimin e parave, thot Saviano në emisionin Dimartedi të Lasete. Alarmi fort i Savianos në fakt po sjell në vëmendje lëvizje të tilla që kanë ndodhur kohët e fundit edhe në vendin ton, ku fajdexhin kanë në dorë financimin e një pjesë të strukturave turistike që ose falimentuan ose po shkojnë drejt falimentit. Pa kohë më parë, një alarm i tillë është lëshuar nga një drejtues i lartë i Dias italiane, generalit Antonio Bazilikata, i cili tha se mafia puljeze mund të investojë në sektorin e turizmit në Shqipëri. Bazilikata është shprehur se bashkëpunimi i grupeve puljeze dhe shqiptare mund të vendose në vendin ton si pasojë zhvillimeve në turizëm vitet e ardhshme. Kriminaliteti shqiptar në Itali ka një raport të privilegjuar me trafikun e drogës që sjell shumë të mëdha parash, por nëse duhet dhe është e nevojshme, merret edhe me krimet e tjera, por ka edhe diçka tjetër që vlen të theksohet. Fakti se për kriminalitetin puljez mund të jetë komode të vihet të investojë në Shqipëri, duke qenë se Shqipëria parashikohet të jetë në të ardhmen edhe një vend me zhvillim turistik, nuk përjashtoj se edhe Shqipëria duhet të marr masa ndaj influencave të mundshme të kriminalitetit puljez dhe italian drejt saj. Sa i përket trafikut të drogës, grupet kriminale përveç marrëdhënies inkriminuese në rajonin e Puljas dhe kriminalitetin puljez, ekzistojnë edhe prova gjyqësore të lidhjes së tyre me mafien kalabreze ndrangheta, duke krijuar raporte mes tyre. Disa operacione të fundit kanë evidentuar edhe në zonën adriatike italiane ekzistencën e grupeve kriminale shqiptare dhe lidhje të tyre me kriminalitetin italian, u shpreh Bazilikata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.